Përshëndetje nxënës, unë jam Fatmir Dervishi, mësimdhënës i lëndës së matematikës. Për ju do të lexoj lëndën e matematikës për klasën 7 dhe njësia mësimore që sot do të prezantoj për ju është ushtrime teorema e Pitagorës. Rezultatet e të nxënit për lëndë që kemi planifikuar për këtë orë janë: vërteton teoremën e Pitagorës në tre këndshin këndrejt, duke ndërtuar katror mbi brinjët e tij dhe e zbaton atë për njësimin e gjatësisë së hipotenuzës apo katetit të tre këndshit këndrejt. Dhe zbaton teoremën e Pitagorës për të caktuar nëse një tërkëndësh është këndrejt ose jo. Literatura që mund të përdojnë është libri matematikës klasa e 7 dhe libri i matematikës me detyrat të zyra poshtu klasa e 7, botim i Dugazinit, si dhe libri matematika 7, botim i Albasit. Mund të përdojnë edhe si internetin si burim të informacionit, adresën e kënë të shënuar në ekran. Teorema e Pitagorës ushtrime. Të bëjmë një përsëritje ose të kujtojmë disa informata nga ora paraprake, kur kemi folur për teoremën e Pitagorës dhe ato më të rëndësishme të janë. Te një trekëndësh këndë drejt, duhet të dimë që dy brinjët e shkurta ose ato që formojnë këndin e drejt quhen katete, ndërsa brinja më e gjatë ose brinja përballë këndit të drejt quhet hipotenuza. Gjatë zgjidhjes së detyrave në lidhje me trekëndshin këndrejt, pra kur kërkohet gjetja një kateti ose hipotenuzës ose edhe mallësi tjera, atëherë mund të zbatojmë teoremën e Pitagorës dhe të përdorim formulat: hipotenuza në katror është e barabartë me kateti në katror plus kateti në katror, simbolikisht e kemi shënuar, c në katror e barabartë me a në katror plus b në katror, me që me a bëje kemi shënuar katetet dhe me c kemi shënuar hipotenuzën. Ose formula tjetër është kateti në katror është i barabartë me hipotenuza në katror minus kateti tjetër në katror. Nga të dhënat e figurës kemi se a në katror është i barabartë me c në katror minus b në katror dhe kateti i dytë b në katror është i barabartë me c në katror minus a në katror. Është mirë që formulat ti mësoni hipotenuza në katror, sepse kemi detyra të ndryshme kur në vend të hipotenuzës nuk kemi, që kemi tjetër shkruajmë. Mirë po, nëse mësoni hipotenuza në katror e barabartë me katetin katror plus katetin katror, atëherë nuk do të keni problem në zgjidhjen e çfarë do detyre kur kërkohet gjetja e hipotenuzës. Shembulli 1. Të njësohet gjatësia e hipotenuzës së tre këndshit këndë drejt nëse gjatësitë e kateteve janë: a e barabartë me 1 plotë 1 dyta cm dhe b e barabartë me 2 plota e 2 të tretat cm. Trekëndshin këndrejt e kemi paraqitur në anën e djathtë të ekranit, po e vrimi kemi dy katetet A dhe B dhe kemi përballë hipotenuzën që në rastin tonë e kemi shënuar me C. Zbatojmë teoremën e Pitagorës: hipotenuza në katror, C në katror e barabartë me katetin katror plus katetin katror ose në rastin tonë A në katror plus B në katror. I zëvendësojmë të dhënat nga detyra e dhënë, pra në vend katetit A dhe B i zëvendësojmë, kemi kryer veprimet, kemi rregulluar, të kujtojmë numrat e përzier, 2 herë 1, 2 plus 1, 3, 3 të dytat, plus shëndrimi 2, 3 herë 2, 6, plus 2, 8 të tretat. I kemi ngritë në katror, 94 cm në katror, plus 64 të 90 cm në katror, i mbledhim, gjejmë shufishin më të vogël përbashkët 36, 4 në 36 shkon 9, herë 9, 81, plus 9 në 36 shkon 4, herë 64, 256. I mbledhim, i rënjëzojmë dhe gjejmë që brinja C ose hipotenuzë në rësiton ka gjatësin 3 pik, parafërsisht 3.06 cm. Pra në gjetjen e disa rënjëve që janë njëtë plota, përdojnë edhe kalkulatorin, mirë po gjithmonë edhe provën. Numërin 3.06 në katror, duhet parafërsisht të japë numërin që është në rënjë. Shembulli 2. Të njësohet gjatësia e hipotenuzës së tre këndshit këndrejt nëse gjatësitë e kateteve janë: a e barabartë me rënja e 30 cm dhe b e barabartë me rënja nr. 10 cm. Pra jemi munduar që të marrim gjatësitë e brinjeve disa numra të cilët do t'ju ndihmojnë juve sa më shumë që të punoni ushtrime lidhje me caktimin e katetit ose të hipotenuzës. Zbatojmë formulën për teoremën e Pitagorës: C në katror e barabartë me A në katror plus B në katror, ose hipotenuza në katror është e barabartë me katetin katror plus katetit tjetër në katror. Kemi vizatuar tre këndshin,
Po ju preferoj eduve që gjithmonë të vizatën e figura, sepse ju ndihmojnë në zgjidhje të detyrave. Nga njerë edhe nëse se dim formulen, e dim që që kjo gjatësi në katror është të barabartë me shumën e këtyre dy gjatësive në katror. Kështu që vizatimi figurës është vetëm dim për punën e juaj. Zavënsojmë, në vend të asë kemi rënja 30 cm, në vend të bësë rënja 10 cm, zavënsojmë, i kemi ngritë në katror, kemi mbledhë dhe kemi gjithë që rënja nëmë 13 është parafërshisht 3.60 cm. Detyra e tretë, ose shembulli i tretë, të njësohet gjatësia e hipotenuzës së tre këndshit këndrejt nëse gjatësitë e kateteve janë. Pra në rastin e tretë, kemi marrë një numër që kemi me rënje dhe numri tjetër është numër i plotë. Pra mi munduar që të marrim format të ndryshme të gjatësive të kateteve ose të hipotenuzës. Zëvendësojmë në formulë, rënja 15 në 4 orë sepse aja është 15, plus 5 është b-ja, kemi zëvendësuar, ngritim në 4 orë, cën 4 është 15 cm në 4 orë, plus 25 cm në 4 orë, pra keni kujdes 2 herë 5 jo, po 5 herë 5, sepse po gaboni nga njerë, i mbledhim, del cën 4 orë është të barabartë me 40 cm në 4 orë, i rënjëzojmë dhe del që gjatësia e hipotenuzës është parafërsisht 6.32 cm. Është mirë që të përdojnë kalkulatorin, sepse edhe është një mjet që ju ndihmon ose që duhet të dini ta përdorni gjatë zgjidhjeve të detyrave në lëndën e matematikës. Shembulli i katërt. Shembulli i katërt kemi një kombinim dhe nuk kemi të gjejmë drejt për drejt gjatësinë e hipotenuzës, mirëpo paraprakisht duhet të gjejmë gjatësinë e njërit katet mbas dhënave në figurës në shembull, e pastaj të zbatojmë teoremën e Pitagorës që ta gjejmë gjatësinë e hipotenuzës që në rastin tonë kemi shënuar me x. Po vrim në ekran që kemi një sipërfaqe katrore, e cila është 100, e cila ka suprin 144 cm katror dhe nga kjo ne duhet të gjejmë së pari gjatësia blinjës b. Duke ditur që figura është një katror dhe duke ditur që gjatësia b herë gjatësia b poshtë ne e përnumë 144, atër kemi shënuar që B në 4 orë është e barabartë me 144 cm 4 orë. Kemi rënjëzuar dhe kemi gjithë që gjatësia e brinjës B ose në asin tonë kateti B është 12 cm. Tani pasi kemi gjithër gjatësin e katetit B 12 cm, zbatojmë teoremën e Pitagorës. X është hipotenuza, atër kemi X 4 orë është e barabartë me B në 4 orë, plus A në 4 orë, ose i zavënsojmë, kemi B në 4 orë, plus 5 në 4 orë. Nga zgjidhja paraprake, kemi gjithë që B është e barabartë me 12 cm, e zavënsojmë, ingrisim 4 orë, dhe fitojmë që X në 4 orë është e barabartë me 169 cm 4 orë, i rënjëzojmë dhe përfundojmë që X është e barabartë me 13 cm. Pra, kemi edhe detyrat të tila kur nuk mund të gjejmë zgjidhjen se sa është e gjatë hipotenuza ose kateti, pa kryer një veprim paraprak. Mirë po gjithmonë, të dhënat ose informatat i keni ose në tekstin e detyrës ose në figurë. Vetëm mbetet të analizoni dhe të përdorni teoremën e Pitagorës për caktimin e gjatësive të ndryshme të cilat kërkohen në detyrë. Suksese dhe mirëpafshim në ligjratën e radhës.